Turistja gjermane në vështirësi në Kodër Kunje, policia dhe banorët i shkojnë në ndihmë. Një turiste gjermane është rrëzuar mbrëmjen e djeshme në vendin e quajtur Kodër Kunje në Shkodër dhe ka pësuar dëmtime fizike. Policia e Shkodrës dhe banorët e zonës i kanë shkuar në ndihmë turistes e cila kishte thyer këmbën dhe krahun dhe nuk lëviste dot. Pas mbërritjes në vendngjarje, shërbimet e policisë kanë transportuar turisten gjermane dhe turistin tjetër që e shoqëronte nga terreni ku ndodheshin deri në Prekal, në rrugën automobilistike, ku më pas turistët janë marrë nga shërbimet e ambulancës. Pasi është dhënë ndihma e parë nga ekipi mjekësor, turisti i dëmtuar është transportuar në spitalin rajonal në Shkodër në gjendje jashtë rrezikut për jetën. Turistët gjerman kanë falendëruar banorët e zonës, shërbimet e policisë dhe ekipin mjekësor për ndihmën që i dhanë. Njoftimi policisë, policia Shkodrës dhe banorët e zonës i shkojnë në ndihmë një turiste gjermane që ishte rrëzuar dhe kishte pësuar dëmtime fizike gjatë eksplorimit të zonës me një turist tjetër në vendin e quajtur Kodër Kunje. Më njëherë pas telefonatës në sallën operative të komisariatit të policisë Shkodër nga një banor i zonës i cili ka kërkuar ndihmën e policisë për një turiste gjermane që kishte rrëshkitur në terren malor në vendin e quajtur Kodër Kunje, njësia administrative shosh bashkia Shkodër dhe nuk lëviste dot pasi kishte thyer këmbën dhe krahun, shërbimet e policisë i janë nisur më njëherë drejt vendit të ngjarjes për t'i ofruar ndihmë turistes. Pas mbërritjes në vendin e ngjarjes, shërbimet e policisë kanë transportuar turistën gjermane dhe turistin tjetër që shoqëronte nga terreni ku ndodheshin deri në Prekal në rrugën automobilistike, ku më pas turistët janë marrë nga shërbimet e ambulancës. Pasi është dhënë ndihma e parë nga ekipi mjekësor, turisti i dëmtuar është transportuar drejt spitalit rajonal Shkodër në gjendje jashtë rrezikut për jetën. Turistët gjerman ka falendëruar banorët e zonës, shërbimet e policisë dhe ekipin mjekësor për ndihmën që i dhanë.